Mirë, do të ndrojmë tablo, do të jemi sërish me Toni Milaçi në një tjetër tablo të tijën, quhet 4 karige. Po, ndrojmë tablon. Në fakt, jemi në po të një të linjë pikturimi. E thashë artisti, jemi me fatë që ndodhet në Shqipëri dhe na vizitoj në studio në Artkamp, sepse sa po ka qelur ekspozitën e ti, një ekspozit që ja kushton në fakt dhunës në Galerinë e Artit të Tiranës. Pra thashë që janë pikërish këto element shqetsues, se bëjnë qënjen artistit të reflektoj dhe në këtë mundin e brëndshëm të nxjerë veprat që ne i shijojmë. Dhe në fakt na vinë kështu, kaq bukur, si këto 4 karige. Si shkoi ekspozita? Në radhë parë është një ekspozitë, një moment i veçantë për mua kjo ekspozitë. Vjen si ftesë e Galerisë Arti Tiranë dhe kuratores edhe drejtores e kësaj galerie. Editin e përshëndesim Edit Pulën, po. Përshëndesim gjithë. Është moment i veçantë për mua sepse kthehem në vendin tim të lindjes në Tiranë pas 31 vjetësh. Fantastik. Edhe përpiqem të tregoj punën time, punën e viteve të fundit, me një format të plot. Përsa i përket kësaj punës këtu, kjo është një punë e ndryshme nga puna e parë, sepse këtu skrupuloziteti i formës nuk ka të bëj shumë me rastësinë, si sa ka të bëj me një gjeshje piktorike dhe me një kërkim klej tjetër analitik. Është një punë që prapë mund të ekzistojnë ato elementet komiks, mund të ekzistojnë disa element primitiv, por është edhe ngjyra e fortë që karakterizon në përgjithësi punën time, dhe është një punë që është ka në qendër liçenin e Tiranës. Ah, interesante. Për neve edhe kodrat. Për mua që la Shqipërinë diku në fillim të viteve 90, liçeni i Tiranës ishte një pikë referencë e kahershme, kështu që ka zënë vend shpeshherë në pikturën time. Romantike, do t'aj quaj, edhe në pamje të parë, pa. Pasaj qikë më të jemë. Më te, pasaj qikë. Jeto, ne bashkë e kemi ashu, po këmë duke si një kuadrë filmik, më këptam, është si një nga ato DOPs, Directors of Photography, është si një vënd që zgjidhet për një moment caktuar, ku një skener rëndësishme do të gjirohet në film. Neve bashkë kemi treguar edhe vepra të shoqërisë Sako, si cili gjatë filmave skiconte në mënyrë të vrullshme shpesh herë dhe i kemi parë dhe bashkë neve. Disa ambiente të tilla, sidomos më kujtohet një skicë e mrekullueshme e filmit Treni niset në 75 në liçenin e Pogradecit, që kishte pothuajse 4 karike, pothuajse atë parmakun aty dhe ato dy shtyllat me atë liçenin i cili pastaj vazhdonte pa më male. Nga ana tjetër, këto janë kompozime të cilat unë e shikoj shumë filmike si vepër. Do të thonë, në çdo lloj filmi të Antonionit mund ta kishim parë këtë. Sa mirë që na sol Antonionin. Por edhe të Yorgos Lanthimos, i cili është një regjisor i juaj që ecën shumë mirë. Jo, juaj, ai është i gjithë botës, sepse krijimi. Po është i Joni, është i Ballkanit, është i Greqisë. Po nuk është i Joni, ai është i vetës. Po patjetër, po ne pse mos mburemi pak ne që kemi nga Ballkani, nga krahina jonë, sepse ai ka ecur. Po ai ka thënë erë që është ballkanist. Po është grek. Ai është artist, artisti është artist. Nuk është ky diskutimi, absolutisht që po. Po ne kemi të drejtën të krenohemi që një artist me kushtet e Ballkanit, i cili disa vite më parë në të 30-tat e veta shpreh, nuk kemi mundësi, nuk na japin lekë, mezi bëjmë një film këtu në Greqi dhe mori guximin, shkoi në Londër, vazhdoi aty jetën e vetë edhe krimtarinë e tij, kaq të lakmuar. Pa tjetër që është një arritje dhe mund tjetë një frimzim dhe për artistët të antrinja, po jo. Unë bje d'akord me ty, vetëm po të quatë guzimi i ti, guzim balkanik. Oke, atër e le të quajmë kështu. Jo, unë jam i tjetër me dimin falë që ndërpres. Arti është pasuri e globit, e njërzimit. Po, edhe unë këtë po them. Shu që në këtë aspekt, një artist i mirë, shprehet për të gjithë njerëzit, edhe arti i tij. Arti është universal, patjetër. Edhe ai është universal, po më kujtohet një film The Lobster që unë e kam takuar edhe vetë atë Jorgon në Londër. Dikur, edhe më kujtohet se ka një skenë, është një film i mrekullueshëm, ju ja rekomandoj të gjitha. Dhe do të thonë, është ajo një qetësie melankolike, metafizike, ka edhe pak dekiri këtu në këtë vetmin. Edhe pastaj më kujtohen me ato kështu malet të cilat i rivesh po prapë me një lloj siluete, edhe me një lloj kështu për kufizimin me të bardh, po prapa të fumetin, të cilat kanë stres pas stres, A mund ta quaj Toni tavolinë për tre?
No. Mbase. Katër gari. Le diçka personale. Patjetër, le t'ia lëm publikut ti vendosit titullin si të dëshiroj, përveç se titulli që javëm vetë publiku katër karige. Dhe liçeni, dhe male, edhe shtylla dhe vetmia. Fantastike kjo tablo. Toni, të falenderoj si poetën krimtaria jote në në vendin fqin, pra në Greqi, ti jeton në Athinë, si është tregu i artit aty? Jam kurioze edhe për këtë. Unë në fakt jam krenar në sensin që ku fillova liceun artistik në Tiranë në 88-ën, të gjithë kishim mendën e madhe të pikturonin. Unë pas 35 e ca kusur vitesh, këtë ëndër e mbaj gjatë. Do me thënë, komunikimi edhe nevoja për të pikturuar për ditë dhe për të rojtur me artin, është një gjë që mua nuk më ka ndaluar kur. Në këtë sens, them që e plotsoj të gjitha ato kushtet të cilat i kisha vënë vetes edhe nevojat e mia personale. Pra ti jeton me art. Pikërisht. Urime. Ju falenderoj. Është një sfidë shumë e madhe. Ju falenderoj. Por patjetër që ti e meriton, sepse je një artist i mrekullueshëm dhe ishe kënaqësi që pikturën tënde ne sjellim për herë të parë dhe njohim dhe publikun në masë me artin tënd. Ju falenderoj nga zemra, ju falenderoj. Suksese. Uroj që publiku t'i pëlqejë dhe t'i bëjë të vetat këto tablo. Kemi përgatitur një etyd me ekspozitën tënde të fundit dhe e ndjekim së bashku dhe patjetër e prezantojmë dhe publikun me një gamë të gjerë të krimtarisë tënde. Faleminderit. Ju falenderoj.